Lamurtari mori goditjen më të rëndë të sezonit në përpjekje për të rëmbyer trofeun e fundit për të në lojë Kupën e Shqipërisë në futboll. Në takimin e parë gjysmëfinal Blonjatët u mundën pikërisht në fushën e tyre nga Tirana me rezultatin e thellë 0-3, duke dalë pothuajse jashtë loje edhe nga turneu ku ata shpresonin të arrinin diçka. Bardeblut e nisën takimin me mjaft presion ndaj kundërshtarit, duke gjetur rjetën që në minutën e tretë me anë të Dushkut. Të shokuar nga goli i pësuar, vendasit patën në rastin e parë serioz vetëm në minutën e 20, kur Lena i vetëm përballë Likës nuk çoi dot topin drejt rjetës. Në 15 minutat e fundit pjesës parë, skuadra e trajnerit Muças postoi lojën drejt gjysmë fushës së kundërshtarit, por pa arritur të shfaqet rrezikshëm. Edhe me fillimin e pjesës dytë, flamurtari u shfaq më kërkues. Rastet nuk munguan si ai Proglin në minutën e 50, por pa arritur të finalizoheshin aksionet. Atëherë kur Blonjatët po kërkonin golin e barazimit në minutën e 69, pas një kundërsulmi, Cikalleshi shënoi golin e dytë për Tiranën, duke i dhënë një goditje fatale flamurtarit. Por goli i nokautit erdhi në minutën e 3 të shtesës nga Tushe, i cili vuri qershin mbi tort për Bardeblut, që tashmë janë pothuajse të kualifikuar për në finalen e Kupës së Shqipërisë në futboll.